Në nëntorin e vitit 1951, zvendës kryeministri Hysni Kapo firmos një urdhër që i jep jetë ngritjes së një komisioni të posaçëm që do të studionte mundësinë që në Tiranë të ngrihej një park i madh me sipërfaqe totale prej 700 hektarësh. Pas këtij urdhri, komisioni i drejtuar nga inxhinieri Gaqo Tashko umblodh në vigjilje të festimeve të 39 vjetorit të pavarësisë për të formuar tre nën komisione. Nën komisioni për parkun kultural, nën komisioni për parkun botanik dhe natural, si dhe nën komisioni për parkun zoologjik. Nën komisionet do të drejtoheshin nga arkitekt sovjetik e bullgar, ndërsa në përbërje do të kishin arkitekt e inxhinier shqiptar. Por vetëm në vitin 1953 do të arrijej në një projekt konkret që parashikonte detajimin se si do të ishte parku i madh i Tiranës. Komisioni për parkun e madh të Tiranës mori një oftim dhe mbimbendimin e qfaqur nga arkitektët sovjetik për parkun e madh të Tiranës, lidhur edhe me planin e përgjithshëm të zhvillimit të kryeqytetit vendos si Savion. Parku i madh i qytetit të Tiranës të ketë një karakter nacional dhe të shërbej për prehjen dhe ngritjen kulturale të banorëve të kryeqytetit dhe të Republikës, të shërbej për qëllime artistike dhe shkencore. Parku i madh të ketë një sipërfaqe prej 700 hektarësh dhe të vendoset në kodrat mbrapa pallatit të komandës së përgjithshme, kufizuar nga pallati i Ministrisë së Mbrojtjes Popullore, nga prohi i qafës së Kopilit, nga maja mali të Katunit Sauk dhe Selit, dhe në kodrën e Dardhës. Kjo zonë është në afërsi me djathtët e qytetit dhe paraqet variacion terreni. Kodra, luginat e thyra që hapen e ziron në fushën e Tiranës mbrapa kuvendit popullor. Zona shtrihet deri në majat e maleve të Katundit Sauk dhe përmban shumë pika nga të cilat shihet i gjithë kryeqyteti dhe deri në një horizont shumë të largët. Por shkohet nga një rrugë që shkon nga shkolla e Partisë ndër pallatin e Brigadave dhe mbi majat e maleve gjersa zbret në fushën e Tiranës në Sauk. Kjo është qysh tani një rrugë e bukur turistike që gati e qarkon gjithë qarkun. Parku i madh të përbëhet nga Parku i Kulturës me sipërfaqe 150 hektarë. Parku botanik me sipërfaqe 25 hektar, parku zoologjik me sipërfaqe 25 hektar dhe parku natyral me sipërfaqe 500 hektar. Ky park duhet të projektohet duke pasur parasysh zhvillimin e qytetit të Tiranës deri në 200.000 banorë dhe të zhvillimit të planit të rregullues të qytetit. Nesër në park duhet të jenë vendosur 450 pemë me lartësi 5 deri 15 metra, që pesha atyre arrin deri në 12 kuintal. Projekti i hartuar në fakt arriti të marrë vetëm miratimin para prak të autoriteteve, por e vetmja gjë që nisi të ndërtohej ishte liqeni artificial dhe mbjellja masive e pemve, shpesher pa plan konkret, pasi plani nuk ishte miratuar si plan përfundimtar. Të dhënat zyrtare të kohës dëshmojnë se deri në vitin 1953 ishin mbjellë rreth 250.000 rënj pemë jofrutore. Mbjellja e tyre kishte si qëllim vetëm të mundëson të hije për popullatën që lëviste aty dhe nuk ishte bërë si pas një projekti arkitektonik. Shkresat e kohës të regojnë gjithashtu se në vitet e para për realizimin e këti parku, Ministria e Ndërtimit ishte treguar nga dalt dhe gjithshka kishte mbetur vetëm në kuadër të projekti DES. Në vitin 1953, në parkun e madh të Tiranës, kishte vetëm rreth 2.000 metra tubacion ujësjellësi për të pirë, një bar bufe dhe një rrugë të asfaltuar që të çonte në varrezat e dëshmorëve. Projekti idea e parë parashikonte mbjelljen e rreth 130.000 fidanëve të tjerë, ndërtimin e një plazhi buz liqenit, ndërtimin e 4 çezmave publike, 6 skulpturave, një kiosk për libra, gazeta e revista, ndërtimin e një rrugë për makinat dhe rrugë për këmbësorët, një bufe dhe stola guri. Totali buxhetit për të realizuar këtë ide llogaritej 9.3 milion lekë. Në vitin 1955, Komisioni për ngritjen e parkut të madh të Tiranës do të mblidhej sërish në drejtimin e inxhinierit Gaqo Tashko dhe në përbërje të së cilit ishin arkitektë urbanistë të njohur të kohës si Ganis Trazimiri, Kol Paparisto, Ibrahim Sina e të tjerë për të miratuar projektiden e planit rregullues të parkut të madh të Tiranës. Projektidea përmbante dy variante me pak ndryshime nga njëri tjetri. Por ajo që bie në sy në të dy variantet ishte kufizimi i sipërfaqes së parashikuar të parkut të madh. Nga 700 hektarë që ishte planifikuar në fillim në planin e 1955-s, sipërfaqja u reduktua në 250 hektarë.
Varianti i parë parashikonte që parku i madh të kishte në përbërje parkun e kulturës me sipërfaqe 110 hektar, parku natural me sipërfaqe 90 hektar, parkun zoologjik me sipërfaqe 25 hektar dhe parkun botanik me sipërfaqe 25 hektar. Parku i kulturës zinte pjesën qendrore të parkut dhe ishte afër ndërtimeve me rëndësi si Instituti i Shkencave, stadiumit dhe kompleksi i tij. Duke marrë parasysh natyrën dhe klimën e vendit ton, ai parashikoi të ishte një park i gjelbëruar mirë, me ndërtime të lehta në formë pavionesh, të cilët lidheshin mes tyre me anë rrugësh që ndiqnin kryesisht terreni natyral. Objektet e kërkuara sipas programit ishin teatri veror, ekspozit, panoram, kafe, restorante e të tjera, të vendosura në pika të dukshme, lehtësisht të arritshme nga ana e vizitorëve. Ky variant parashikonte që varrezat e dëshmorëve ose të mbeteshin aty ku ishin ose të spostoheshin në kodrën pranë rrugës Elbasanit. Për krijimin e kushteve më të mira mikroklimatike, si dhe për një pushim më tërheqës në të dy krahët e parkut, parashikoi një basen dhe një liqen i madh. Projekti i liqenit artificial, sipas relacionit të vitit 1955, do të mbështetej në studimin e inxhinier Faredin Nurit. Territori i zënë nga parku nuk parashikon asnjë prishje me rëndësi përveç disa ndërtimeve private që u vlerësua se nuk luanin asnjë rol. Ndërsa varianti 2 ngjasonte me variantin e parë në pjesën më të madhe të tij, por parashikonte edhe një park zoologjik më të vogël dhe një liqen më të madh. Referuar projektit të vitit 1955, sipërfaqja totale e parku do të ishte 250 hektar. Arsyeja sepse dy variantet propozuan reduktimin e sipërfaqes së parkut ishte se jo vetëm krijoi distancë madhe me qytetin, por edhe pse varianti i mëparshëm prekte një masë të madhe tokën që përdorej nga fermerët për prodhimin e bukës dhe ushqimeve. Me projektin e vitit 1955, llogaritë që parku të mundësonte një sipërfaqe 16.5 metër katror për banor, një përllogaritje që bazohej në një popullsi rezidente në kryeqytet prej 150.000 banorësh. Sipërfaqen më të madhe në të dy projektet e vitit 1955 e zinte parku i madh i kulturës me 160 hektar. I gjithë parku i madh i Tiranës vlerësoi se do të kishte një kosto prej 260 milion lekësh, ku pjesën më të madhe e zinte hapësira kulturale dhe sistemimi e zgjerimi i liqenit artificial. Parku kultural vlerësoi se do të kushtonte 185.5 milion lek, ndërsa liqeni artificial 50 milion lek. Kopshti zoologjik vlerësoi se do të kushtonte 22 milion lek, ndërsa parku botanik 17 milion lek. Parku natural vlerësoi 26 milion lek, ku pjesën më të madhe në buxhet e zinte ndërtimi i rrugëve. Ndërkohë, rezervuari dhe ujësjellësi së bashku me ndriçimin vlerësoi se do të kushtonin 15 milion lek. Realizimi i projektit do të shtyej në kohë dhe do të rikthehej sërish për diskutim në vitin 1965, kur do të hartohej një projekt i posaçëm për zgjerimin e mëtejshëm të liqenit artificial. Kjo nënkuptonte nevojën për ngritjen e një dige të re dhe përmbytjen e digës së mëparshme si rrjedhoje rritjes së nivelit të ujit. Referuar projektit të ri, diga e liqenit artificial të Tiranës, pjesë e parkut të madh, do të rritej nga 116 metra në 117.3 metra. Si pasoj, diga më parshme do të mbytej. Ndërkohë, parashikoj që nga njëra anë, liqeni artificial të furnizohej nga lumi Erzenit dhe nga ana tjetër, të shërbente për furnizimin e kombinatit të tekstilit në kryeqytet përmes dy tubacioneve. Pas hartimit të projektit, nisen edhe ndërtimet përkatëse, ku gjatë punimeve u ndalua me ligj larja në liqen. Për mbjelljen e pemve në parkun e Tiranës, u mobilizuan të gjitha institucionet e vendit. Për secilin institucion ishte caktuar një parcele veçantë që do të mbillej me pem. Universitetit shtetëror ju caktua mbjellja e 24.000 fidanve, ndërmarjes 21 dhjetori 19.000 fidan, apo garnizonit e Tiranës që ju caktuan 14.000 fidan. Numrin më të madh të fidanve për të mbjell ju caktuan Politeknikumit 7 nëntori
me 28.000 fidan. Për gjatë periudës së krimit të tij, parku u mboll kryesisht me akacie, plep kanadez, pishte egër dhe të butë, lis, frashër, eukaliptus e të tjerë dhe një sër varietete shkuresh. Parku i madh me liqenin artificial që tërheqin çdo ditë mijëra punonjës, fëmijë, të rinj e pleq, është një stoli e veçantë e qytetit. Parku i madh i Tiranës, që u njoh ndryshe edhe si kodrat e liçenit në Tiranë, u bën shpejt një vend i frekuentuar masivisht. Por dokumentet e kohës dëshmojnë se, ndërsa me mbjelljen e pemëve ishte avancuar ndjeshëm, me infrastrukturën për të pritur njerëz, kishte ngecje. Por llogaritjet për numrin e popullsisë në Tiranë rezulton se ishin bërë gabim, pasi qyteti do të rritej demografikisht më shumë se sa parashikoi në perspektivën e zhvillimit. Në vitin 1989, qeveria e drejtuar nga Adil Çarshani miratoi planin e ri rregullues të Tiranës duke përfshirë disa projekte që në fakt gjetën zbatim në periudhën postkomuniste. Një vit më vonë, në 1990-ën, pas planit të Tiranës u diskutua edhe plani për parkun e madh të kryeqytetit. Parku kishte arritur një sipërfaqe prej 256 hektarësh dhe përbënte një nga qendrat më të frekuentuara të kryeqytetit për shëtitje, argëtim e pushim. Prezenca e kopshtit botanik dhe zoologjik bënte që ky park të kishte edhe vlera shkencore dhe jo vetëm vlera turistike. Parku në ato vite kishte 20 km rrugë dhe element social-kulturor. Por pa punën e bërë, territori i parkut ishte pjesërisht i sistemuar dhe i ndërtuar. Vetë autoritetet e pranojnë se mangësitë në zbatimin e planit rregullues të parkut të madh kishin bërë që një sipërfaqe e tij prej 15 deri në 20 hektarësh të mbante një fluks të madh frekuentimi me rreth 1000 deri në 1500 njerëz për hektar. Në këtë gjendje, parku nuk i kryente të plota funksionet për të cilat ishte krijuar. Prandaj doli e domosdoshme ndërtimi dhe zgjerimi i mëtejshëm i tij në mbështetje të një ristudimi, duke reflektuar edhe kërkesat bashkëkohore. Projekti i vitit 1990 parashikonte zgjerimin e investimeve në park në pjesën e Saukut, si dhe zgjerimin e shëtitores deri në zonën ku parashikoi të ndërtohej në të ardhmen unaza e re jashtë me Tiranës, që ishte parashikuar në planin e ri rregullues të qytetit. Po ashtu parashikonte ndërtimin në liçenin artificial të dy ishujve brenda tij. Sipas këtij plani, parku do të ndahej në dy zona, në zonën e pushimit aktiv të organizuar dhe në zonën e pushimit të lirë. Pra, parashikoi ndërtimi i ambienteve të përshtatshme për stërvitje dhe aktivitet sportiv dhe pjesa tjetër për pushime lezhim. Në park parashikoi ngritja objekteve social-kulturore si një ose dy hotele e restorante turistike me kapacitet 50-60 vende fjetje, 2-3 bufe restorante e pasticeri masive me kapacitet 200-300 vende secili, një kinoteatër i ri veror me 1000 vende, mjedis e leximi në natyrë, plazhe në stacione varkash në tregun e liçenit, pishina të hapura, sheshe me lojra të ndryshme të shpërndara në të gjithë parkun. Po ashtu, ky plan parashikonte ngritjen e kampeve të pionerëve dhe një ose dy shtëpi pushimi për 15 ditëshin e pushimeve që merrin punonjësit. Po ashtu, u krijua një ndërmarrje e posaçme për menaxhimin e parkut. Por trazirat që pasuan vendin në vitin pasues do të bënin që një pjesë e mirë e këtij projekti të mos jente zbatime njëherë, ashtu sikurse edhe parku i madh të dëmtohej nga ndërtimet e palishme dhe shpillëzimet. Vitet e fundit në parkun e madh të Tiranës janë realizuar investime dhe ai përbën një ndër vendet më të frekuentuara të kryeqytetit.